Në janar doli në pa afera ashtu quajtur fabrika letërnjoftimeve zbuluar në Çajrë. Me këtë zbuluan 424 emra të personave që ishin shtypur në ato letërnjoftime të falsifikuar ishin nga Pusteci, komun kjo në Shqipëri, që gjendet skaj kufirit me Maqedonin. Pre këtyre 424 emrave, dy shocë se shumica kanë votuar, jashtë liqëm në vend votimet të ndryshme në zgjedhjet e kaluar. Ekipi jon kishte shkuar për tetuar këtë dukuri të votuesve të Pustecit më njerë, kurse nga biseda ishte vërtetuar se shumica prej tyre kishin udhëtuar në mënyrë të organizuar nga komuna tyre për në Maqedoni. Një prej tyre, Todorka Vasileva, është shembull klasik se si funksionon gjërat me të ashtu quajtur fabrika e votëve nga Pusteci. Emri i saj figuron dhe në listën që publikoi Ministria e Punëve të Brendshme. Ajo di se ka votuar në Shkup, por nuk e di në cilën komunë. Vje ima të makinonë si dokumente? Ima me. Glasa të tamo? Glasa me. A kaj glasa të vëkaj opshtë? E tamo bo Skopje glasa me. Vo centar? E. Transporti për në Maqedoni jesh organizuar, thot Spiro Markovski. A i bënd të ditur se vet komuna për kujdeset për organizim të transportit. Koga posë dhe në pas të bile? Pre tri godin. Tri godin. A dokumenti vi ima të makinonë? I pasu shi i shtakar. Glasa të tamo? Glasa. Da, kade, vo... Vo Kičevo, jas ka glas. Vo Kičevo? A kade vje žilveja lište to? Imate... A vo Makedonija imate kuća? Ne, vo Makedonija imamo. Ne? A su što idete tamo? Su što idete? Vi organizira prevoz ili sami? Prevoz ne organizira. Od opštinata? Od opštinata tuka, od Pustes. Dugo. Temelkovski. Përveç transportit, komuna përkujdesët që Pustesasit gjatë udhëtimit të kenë ushqim dhe pije të mjaftueshme. Ndërsa si shpërblim për votët e dhëna, u siguron dhe si që thonë ata ndë një denar. Disa prej personave të intervistuar pandehenin se ekipi jonë që dërguar nga komuna, eventualisht për organizuar ardhjen e tyre për në zgjedhjet e 24 prillit në Maqedoni. A do të na thrisni edhe këtë vit, ishte pyetja që na ushtruan disa herë banorët e Pustecit. Të se që në zajtë, tam një opi që në zajtë. Pa, ako sakate da dojdete? Këpuni që dojme, mo, këpuni që një maqedonë cismi.